Prej 10 vitesh varfëria bashkjeton me familjen Kazmaj. Pesë anëtarët e saj, nëna dhe 4 fëmijët jetojnë në kushte të mirueshme, vetëm pak metra larg qendrës së Shkodrës. Shtëpia ku kalojnë ditët është degraduar plotësisht dhe kryefamiliarja Nazmia Kazmaj thotë se jetojnë orët me frikën se mund të shembet dhe t'i zerë brenda. Un kam met vetëm me marr një çadër e me dalë me shku para bashkisë, mendoj me 4 fëmijë. Stina e dimrit për këtë familje sjell me vete edhe një kalvar të vërtet vuajtjesh, pasi shiu që bie përjashta depërton i tëri brenda banesës, ndërsa i ftohti mbështjell muret e saj gjysmë të rënuara. Mu mhin uji mran komplet, më kanë marru komplet si mobilje, si gjona komplet, un s'kam kurri. Un jam qill të hapun. Nuk kam ku flej, shkoj në përkushi kur bjen shi. Si të mos mjaftonte e gjithë kjo, vetëm djali i vogël shkollohet, ndërsa pjesëtarët e tjerë nuk kanë mundur të gjejnë qoftë edhe një punë të vetme për të siguruar të ardhurat minimale të jetesës, që prej vdekjes së bashkëshortit, për Nazmien vuajtjet janë shtuar edhe më shumë, duke ja bërë ditët më të zymta. S'kam pas pare me u dhanë për me marrë shpinë. Ata që kanë pas pare e kanë marrë shpinë. Unë e jam një këtë gjenje që pa shifni jo. Unë e jam qyshën 4 të nades që asho të hek ujin në shpis të e qitë jashtë. Mirë din mi marrë votat, e me asho edhe kur vjen fundi nuk bajnë kur gja. Sorollatit e kësaj familje për të gjetur një streh kanë qenë të panumërta, por deri më sot askush nuk i ka dhënë një fije shpresë, përveç se premtime boshe.